Përshëndetje. Emrin? Quhem Kristiana Jaho, jam 16 vjeç dhe vim nga qyteti Vlorës. Vlora. Jepi fort. Kristiana, për mua nuk mjaftoi kjo performancë. Ti do ta dëgjosh vetën transmetim dhe besom do m'japësh të drejtë. Mua dhe nuk e di çfarë mendimi ndajnë kolegët e mi, por nuk mjafton zemër, nuk mjafton. Këtë mendojmë. Faleminderit që erdhe. Faleminderit.